Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Patlıcan të mbushur do përgatisim ditën e sotme. Unë mendoj se kjo recet me patlıcan është më e mira që do provoni këtë verë. Ndiqni recetën për të parë të gjitha detajet e kësaj recete. Filloj me përgatitjen. Kam pastruar patlıcanët nga pjesa fundore. Këto janë patlıcan plotësisht organik, nuk kanë asnjë lloj kimikati në brendësi. Si e shikoni, nuk janë dhe të dëmtuara nga parazit, por dhe janë bërë tamam. I bëjmë një prerje vertikale dhe i vendosim në tavë. Ndërsa një patlıcan do ta lëm që ta grim për mbushje brenda. I shtuam krip, i shtojmë vaj ulliri dhe direkt në furrë për 20 minuta në 220 gradë. Ndërkohë që patlıcanët piqen, ne do merremi me përgatitjen e mbushjes. Vetëm 30 minuta punë kërkon kjo recetë. Kam 2 qep të mëdha, i grim te ky grirësi i perimeve. Edhe me dorë mund t'i grim, por ky grirësi i bën edhe më të vogla. Qepa tashmë është gati, e vendosim në një tigan të thellë, duke shtuar 50-60 ml vaj ulliri. Patlıcani e kërkon pak vaj, ndaj dhe unë nuk ja kursej. E lëm qepën të kaurdiset, ne do merremi me prerjen e perimeve të tjera. Po tek i njëjti grirës do grim një patlıcan. E lash më parë këtë patlıcanin për ta grirë dhe vendosur për mbushjen e tij. Edhe këto janë speca, si e shikoni nuk janë shumë të mëdha, janë të baçesime, nuk janë bërë të mëdha, por kanë një shije fantastike. I grim specat dhe patlıcanin bashk. Qepa tashmë në zjarr është bërë transparente. I shtojmë perimet e grira. Deri këtu jemi në recetën tradicionale. Dhe ajo që e bën paksa të veçantë këtë recetë është pasi unë do t'i shtoj edhe një kavanoz me kërpudha. I kam kulluar kërpudhat si e shikoni nga lëngu dhe i shtuam në tigan. I kaurdisim së bashku dhe 5 minuta, ndërkohë ne do kthejmë në pure 4-5 domate, janë të vogla këto domatet, por të pjekura mirë. Edhe domatet unë i kam të kopshtit tim. Nuk e di se si e kanë emrin, si varitet këto domate, por kanë shumë brum, janë të gjata, unë i njoh për domate italiane. Nuk kanë shumë lëng, por kanë shumë brum brenda. Janë të mira për të përgatitur gjellë, por edhe për salcë. Si e shikoni, perimet janë kaurdisur, shtojmë puren e domateve. E bashkojmë bashkë me perimet. E rregulloj me krip, diku tek një lugë e çajit me krip, po shtoj unë, nuk mungon piperi i zi. Do t'i shtojmë edhe rigon, i shkon shumë rigoni patlıcanëve, ndaj dhe unë gjithmonë i përgatis me rigon. Mund t'i shtoni 7-8 thelpinj hudhër, por unë po i shtoj një lugë të gjellës me krem hudhre. E bën më kremoze salsën kremi dhe i ndryshon atë teksturën. I shtuam një gotë me ujë dhe mbushjen e kemi gati. Patlıcanët si e shikoni janë pjekur, janë gjysmë të pjekur. I shtoj mbushjen, i sistemoj mirë sipër dhe direkt në furrë 30 minuta të tjera. Dhe ja si duket tava jon, i shtojmë
majdano sipër, sërish rigon dhe e kemi gati për të konsumuar. Unë mendoj se një pjatë e tillë nuk duhet humbur këtë verë. Ruajeni videon që ta keni për këtë fundjavë. Mos harroni të më ndiqni për receta të tjera speciale. Me dashuri nga kuzhina ime.